Alma Arazi dhe tre fëmijët e saj të mitur që shihen në këtë foto dyshohet se janë mbytur në ujërat e lumit Buna në Shkodër, ku besohet se u hodhën për vetë flim. Tragjedia dyshohet se është pasojë e dhunës dhe konflikteve të tjera në familje, sipas të dhënave të parë të policisë së Shkodrës, por të dhënat janë të pakta e kontradiktore. Deri më tani është gjetur trupi i vajzës 9-vjeçare të cilën rrjedha e nxori pranë fshatit Daragjat, ndërsa vijojnë kërkimet për nënën dhe dy fëmijët e tjerë, një vajzë 8-vjeçe dhe një djalë 3-vjeç. Policia lajmëroi arrestimin e 31-vjeçarit Ergys Arazi për dhunë ndaj bashkëshortes dhe tre fëmijëve, si dhe për shkaktim të vetvrasjes së vajzës së tij 9-vjeçare si pasojë e dhunës. Ishte i fundi që kishte kallëzuar më 3 maj, si një ditë më parë bashkëshortja dhe tre fëmijët ishin larguar nga banesa dhe nuk kishte më kontakt me ta. Gjatë marrjes në pyetje ai ka mohuar akuzat se dhunonte anëtarët e familjes, por burime thanë se ka shfaqur një sillje të ftohtë kur i është dhënë trupi i vajzës së gjetur. Fillimisht policia tha se në trupin e të miturës kishte shenja dhune, por në një njoftim të dytë deklaroi se ekspertiza mjeko-ligjore nuk ka konstatuar shenja dhune tek nënvjeçarja. Për të hedhur dritë mbi gjarit tronditë se në pyetje po merren dhe familjarë dhe të njohur të Alma Arazit, për të kuptuar shkaqet që mund të kenxhuar drejt këtij akti. E motra e 39-vjeçare, sipas burimeve, ka thënë se ajo dhunohej barbarisht nga burri. Policia njofton se 31-vjeçari ka qenë i dënuar më parë për kultivim të bimëve narkotike. Krahas hetimeve, plumbarët e RNA-s dhe forcat e agjensive të tjera vijojnë kërkimet për të gjetur trupat e 39-vjeçares dhe dy fëmijëve të mitur. Kërkimet janë shtrirë nga ura e vjetër e lumit Buna deri në gryp derdhjen fundore.